Projektligjin e qeverisë për pensionet e minatorëve, Partia Demokratike cilëson demagogji, pasi ulja me 5 vite e moshës së daljes në pension sipas tyre, shoqërohet me një rritje prej 5% të kontributit të sigurimeve shoqërore. Sipas deputetit Ridvan Bode, përfitimi do të jetë minimal, ajsa prek vetëm 150 persona gjithsej. E gjitha ajo sa ky ligj sipas prologaritjeve të vetë qeverisë ofron për qytetarët është që do të jenë 150 veta që do të përfitojnë një pension në bazë të këtij ligji. Pasi gjithë pjesa tjetër prej 3690 vetave që do të mbulojë ky ligj, tashmë janë në një skem pagese nga ana e buxhetit dhe jo kundrejt kontributeve shtesë 5% që do të paguhet nga kompanitë me 3% dhe nga vetë të punësuarit me 2% rritje, ose 20% kontributit që japin aktualisht do të rritet kontributi. Ridvan Bode akuzoi qeverinë edhe për buxhetin e 2015-s, duke theksuar se qeveria prondon qytetarët, ndërkohë që nuk ka programuar asnjë qindark për shtresat në nevojë. Ndërkohë që mbeten në nivelin e vitit 2014 fondet për mbështetje sociale. Kriza po agravohet, po përparon varfëria, po thellohet mjerimi, ndërkohë qeveria vjon të uli fondet për mbështetje sociale. Deputetët e djathtë të shprehen se qeveria i ka haruar pensionistët, pasi nuk do të mbështesë më rritje pensionesh, ndërsa sipas tyre çmimet e ushqimeve dhe ilaçeve janë rritur, si dhe pritet të rriten edhe çmimet e energjisë dhe të shërbimeve të tjera.